opozit do të vendosin që të bëhen pjesë e këtyre negociatave apo procesit në tërsi, pa Partinë Demokratike, cili do tjetë qëndrimi juaj ka shi aleatëve? Pyetja e parë. Aleatët, me sa di unë, kanë zhvilluar një takim, por uroj që ata të arrijnë në përfundime të drejta ndaj kësaj farse që po zhvillon Edi Rama. Tjetër përsa i përket reformës territoriale dhe asaj zgjedhore. Pikërisht ngritja e dy komisioneve të posaçme kanë qenë edhe kusht i Partisë Demokratike për të votuar zgjatjen e mandatit për organet e vettingut, që në fakt një pjesë prej antarëve të Komisionit të Rritëme Elimit nuk morën pjesë, nuk votuan. Zgjatja apo mosnisja dhe mosngritja e këtyre komisioneve, që në fakt në një farë forme me sistemin aktual zgjedhor, ka për parësi Partia Socialiste. A e dëmton Partinë Demokratike në zgjedhjet me si ato lokale, por edhe në ato parlamentare? Lidhur me reformën zgjedhore, partitë e mëdha politike në të gjithë memorien time kanë marrë pjesë, mundot të ketë një përjashtim, por në tërësi ato kanë marrë pjesë bashkërisht në reformën zgjedhore. Reforma zgjedhore është një proces që zhvillohet mbi bazën e rekomandimeve të Odirit për t'i pasqyruar ato, dhe nuk shoh asnjë arsye që Partia Demokratike të mos marrë pjesë në reformën zgjedhore. Partia Demokratike ka ekspertët më të mirë, të mirë njohur në këtë fushë, dhe jam i bindur që do të jetë i kontribut. Për sa i përket reformës territoriale, të dhënat e mia paraprake janë se Edi Rama është përgatitur për një farsë reformë. Është përgatitur që të ulë edhe më tej numrin e bashkive në Shqipëri. Është përgatitur pra me këtë reformë të ripërcaktoj, të rivizatoj kufit në mënyrë të tillë që të mund të grabisë më shumë mandate, duke ulur numrin. Një reformë e tillë është antireformë dhe është e pavlerë. Cili do që edhe është mirë dhe ju ta hetoni, gjën se sot shërbimet që ofrohen qytetarëve në zona rurale e të tjera janë shumë më të pakta dhe numri punojësve i rrogëtarëve është të pakten 30-40% më i madh se sa që kishte në 60 bashki dhe 300 e sa komuna që ekzistonin para reformës. Pra, a i justifikoj vetën kjo reformë, kjo u paraqit si një antireformë. Do vazhdoj prapë si antireformë, Edi Rama do bëjë çdo gjë që ta tecë në këtë mënyrë. Jo, nuk është se nuk i kanë, nuk janë ngritur. Komisioni i reformës elektorale nuk është ngrit akoma, Partia Demokratike nuk refuzon atë. Emrat. Kush e duhet i dërgoj, plotësisht dakord. Duhet i dërgoj emrat. Nuk reforma zgjedhore është një detyrim kombëtar, ndërkombëtar, edhe Partia Demokratike nuk i shmanget atij detyrimi. Zoti Berisha, kur ju shpallët nën grata, i kërkuat zotit Gjinken që të paraqes prova.